që është nuk është njeri argata, përshë? Që është dojnë duhet me kazanisat më ditjen se masën dhe ajnë një koqiri, ajnë gazë, da s'ti e forë, dhe të shko me shmije, se argati kjetë që e konë. Êshtë nacime që jenë për juve, me këndu për ju, po pak vite dhe bajnë vetën, a? Sa përbizlo është gjyshe, sa përbizlo, pjo, sa është ajnë bilpidi t'i kërshëm. Êshtë një këngë, tojnë sa shpejt o koha po kalon. E njerëzit se din. E ju që jeni tri, e ju vajza treja, ka është bukura që jeni ju djem tri, ka është bukurosha. Shumir që po pisni këtu, Allah ile sa të munin njoftunën me zveti, e zvjën dhe patin. Po është zotin. Se vend matë mirë, në këtë kohë, pa kohë, në Kosovë vend matë mirë se këtu, sinë që resht nuk kam po. Shikur vinte në Prishtinë, Apo fitojmë, ja. E ta qysh, kur t'lujmë nezër vëdova, qa me dhe, leve, vazhë, apo fitojmë, pasha, marovë, qyre, unë jemi gati që veç të rëmë, qëpët, i leopare dhe, i leopare të shpia, më mdoj, dalë me shqeti, i zëpini kofe, dhe, ani edhe,
και το έχει τσισιά. Τσισιά. Τσουνιβούγκουν τον φίλε.